në Tetov, sot përkujtohet 2 vjetori vdekjes së liderit të Partisë Demokratike Shqiptare Arben Xhaferit. Në varezat e qytetit në Tetov, homazhe sot bën antar të kryesisë, deputet dhe kryetari Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Saçi, i cili me këtë rast tha se është një ndjenjë shumë e ngrohtë kur njeriu e përkujton dikënd të cilin e ka pasur pjesë të jetës dhe pjesë të punës, i cili i vlen shumë për të ardhmen. Përkujtimi për Arben Xhaferin për mua është i tillë, po një të në kohë është po ashtu edhe ndjenë shumë e mirë dhe ngrohtë për mua personalisht, edhe unë kam patë shumë dikim në jetën e ti. Detyrën Arben Xhaferi ka krytë të tjerët ne jo, mendoj se kemi shumë punë mirë, po popujt tjerë kanë kërkuar rrugën e lirisë me shekuj edhe me vite, me desenje, si që është rasti historisë Mojsiu, Hazreti Musës, 40 vjet janë humbur për ta gjetë. Arben Xhaferi na e ka treguar neve rrugën e lirisë. Nuk kemi nevojë të zbulojmë rrugë të tjera. Do të ketë lodhje dhe mundime, por unë jam shumë optimist se ne në kuadrët kësaj rruge shumë shpejt do të arrijmë lirinë e vërtetë dhe si kom. Lideri i Partisë Demokratike Shqiptare, Arben Xhaferi, ndroi jetë me datë 15 gusht të vitit 2012 pas një sëmundje të rëndë.